Përpos marrëveshjeve të rëndësishme që u firmosën në Samitin BE-Ballkani Perëndimor, ajo çfarë ra në sy edhe të mediave ndërkombëtare, ishte performanca ndryshe gjatë Family Photo. Ministrja e Kulturës, Elva Margariti, tregoi se kujt ishte ideja për performancën 13 minutëshe tradicionale të ndërthurur me atë moderne. Me kryeministrin, me cilin kemi folur çdo detaj, deri në elementin e dhuratave të mikpritjes për zonjat, për zotërinjt, faktin që Shqipëria donte të përfaqësohej me disa element, patjetër krenarie, ashtu siç kemi shpërndar librat e Ismail Kadaresë me një dedikim të tij liderave, është një moment historik. Margariti në Klan News u ndal edhe tek vendimi i UNESCO-s për gjubletin si pjesë e trashëgimisë kulturore botërore, duke folur për hapat që do ndiqen tashmë pas vendimit. Ne jemi shumë të vetëdijshëm që gjubleta tashmë ka një numër shumë të vogël diebërje dhe është pikërisht procesi diebërjes dhe nevoja për ta kaluar këtë diebërje nga brezi në brez, ajo që na shtyu ne në hartimin e dosjes. Pra ky është elementi karakteristik dhe pse ne i kemi kërkuar UNESCO-s që kjo të jetë pjesë e të gjithë njerëzimit. Ministrja e Kulturës foli edhe për teatrin e ri kombëtar duke theksuar se puna do të nisë muajin e ardhshëm. Në janar të 2023-shit ne do të fillojmë kantierin. Do të thënë këtë tashmë në dhjetor ne do të firmosim kontratën, presim të kemi procedurat për mbikëqyrjen, supervizimin e projektit, që është një element tjetër burokratik që i shtohet këtij që sapo po mbyllim. Ndër të tjera Margariti tha se në parkun kombëtar të Butrintit tashmë ka nisur faza përgatitore për rikonceptimin dhe shndërimin e tij në një park modern.